pas Bang Bang këtu në Shkodra Fest, jemi pozicionuar pranë këngëtarit Michael. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në Shkodra Fest. Përshëndetje. Atëherë, si lindi ideja për të marrë pjesë në këtë eveniment? Thjesht njoftimi në Facebook, e pash edhe thash, është mirë të marr pjesë. Kënga Bang ishte vërtet shumë shpërthyese, sidomos këtu gjatë performancës tënde. Kush u mor, domethënë, me realizimin, me krijimin e tekstit, muzikës, orkestrimit, gjitha këto në përgjithësi? Tekstin vet, ndërsa muzikën dhe produksionin komplet producent. Nuk e di në qofë se keni realizuar bashkëpunime, por në qofë se po, ku do të ndjeshe më mirë? Në tek duetet, bashkëpunime, do më thënë, apo tek këngët solo, këndosh vetëm? Më shumë janë tek bashkëpunimet, për me që jam mirë edhe s'kam pas shumë mundësi për bashkëpunime, kështu që kam solo. Ke menduar ndonjëherë të ndryshosh, domethënë, nga repertori këngëve hip hop të fokusohesh tek një rrymë tjetër muzikore, nuk e di, house, diçka tjetër, apo ngelesh aty tek kjo rrymë? Jo, vetëm hip hop. Vetëm hip hop. Atëherë, prishmërit tuaj si çdo artist, cilat janë ato në lidhje me Shkodra Fest? Çfarë prek ti? Për të dhënë emocioneve tepërta asgjë më shumë. Për të votuar Michael këtu në Shkodra Fest, votoni në SFV në Bosch, emrin Michael dhe mesazhin dërgojeni në 50120 për Shqipërinë, ndërkohë që për Kosovën, Maqedoninë, Malin e Zi dhe diasporën në të njëjtën mënyrë votimi, por në numrin e afishuar poshtë afishat e ekranit. Michael, faleminderit që ishe pjesë në Shkodra Fest. Suksese të mëtejshme. Faleminderit. Ndjekim performancën dhe intervistën në VIM.